Uramesit është kthyer në një pikë e preferuar nga të huajt për të ruajtur kujtimet nga Shqipëria. Ky monument kulture gjithnjë më shumë po tërheq një numër të lartë vizitorësh të huaj, edhe tani në vjesht. Yes, first time here. Po, është era parë që vizitoj Shqipërinë. Realisht, këtu qënë ka shumë bukur, vend tepër I këndshëm, urën e bëjnë të veçantë format e saj. Njerëzi këtu sillen shumë mirë me ne, janë shumë miqësorë dhe na ndihmojnë. Unë kam ardhur nga Graci e Austrisë dhe shpresoj të vi sërish në Shqipëri. I'm from Canada. Jam nga Kanadaja, quhem Charlotte dhe vi për herë të parë në Shqipëri. Na treguan për historikën e urës së mesit që është ndërtuar nga Mehmet Pash Bushati. Është një monument vërtet I veçantë. I'm from Netherlands. Kam ardhur nga Holanda, më herët ishim në thellë dhe sot erdhëm për të parë urën e mesit. Jemi të impresionuar nga ajo çfarë ofron Shkodra. Keni vende tepër të bukura. Për mirëmbajtjen e urës së mesit, kujdesen edhe punojësit e njësisë administrative post-rib. Ne me 4 orë këtu me fjallë si punëtor I komunës. Këto njërë përdiqme me fjallë, po thuj se ashtë pastrimi I urës, janë bo dhe remonte nga një firmë. Ka kanë me fjallë një zhenje, jo e mirë e saja. Turistë ka posë pa numër, bile njërë përdiqme. Këtu bile ashtë një gjonë që unë nuk di si ta spjegoj se këtu nuk përshon asë I minutë. Shpesh turistët shfrytëzojnë vizitën për të mësuar më shumë rreth historisë së rajonit të Shkodrës, pasi ura është pjesë e rrugës së vjetër që lidh të Shkodrën me zonat e Malsisë.